Jumsi, Komutsi, vient Gotti, Diop, il mio super gol! Il mio super gol, ga Jumsi! Minuta 95. I papper ga dito Nika, perché ho bevastito fundit, il mio bomb, il mio super gol! Per gzuar, per questo goditie maestrale, Aldi Jumsi! C'è una pianta per... Adesso il musine contaro su Kosovo Sberishon. Jadenier, super goditja e Gjumsit për çdo duar trokitje ky gol nga moto bukurit e stinurit pranveror. Shumë edhe njërë tjetër pasi ja vlen me të vërtit të shikur.